Në qofë se ne dëshirë me kërku talent, duhet me fillimisht me përsaktu kriter. Dhe kjo kriter duhet jetë i natyre se cilësis dhe kualitetit. Nësa është kështot, atër gjithë ka me përfitu. Dhe duhet dhem që kujdesi për talentin absolutisht nuk nënkupton, nuk nënkupton padrësi në datë tjere. Në qofë se ata që kujdesin për talentet janë njerës kompetent, të përgatitur dhe ata dinë si mosin me talentet duke pas kujdes dhe për të tjera. Se cili do thot ka në përkujdesje, do thot rinin, ka në përkujdesje fëmijët ku që nga ajo mosh realisht fillon të shfaqen talentet. Prindin në shtëpinë e tyre, baba, nona ka për obligim që të shikojnë se fëmija i tij ka parë dhe ka mënyra se si përcaktohet ose si zbulohet talenti dikujt, si e bën të këtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Mësuesi në shkollë më ngjan ndodh për shembull që ndoshta një tmit fëmijët nuk e zbulon prindin në shtëpi, por ja që e gjen mësuesi në shkollë, kjo është e mirë. Për shembull ndodh ngjan mësuesi më e thirr në anën me thonë që fëmiu nuk po shë mirë. Po. Qysh nuk po shë mirë, nuk po shë mirë, sonë për shkak që po zgjot kokën, po pyet çka po shkon, e ka zbulon mësuesi. E vërtet, shumë. Andaj prind ndërmorin masë dhe i japin për shembull atë që duhet, syze apo çka do qoftë. Andaj mësuesi, shkolla, shoqëria gjithë duhet të jenë të mobilizuar bashkërisht që të zbulojnë talentët që i kanë në mesin e tyre.